Universiteti Aleksandër Mojsiu mbyll këtë vit akademik me një ngjarje mjaft të rëndësishme. Ai bëhet pjesë e Aleancës së Universiteteve Europiane, STARS EU. Lajmin e bëri me dije për televizionin Adrianet, vet Universiteti Aleksandër Mojsiu. Për herë të parë një universitet shqiptar merr nga Komisioni Europian vulën e Universiteteve Europiane dhe mbështetje financiare si pjesë e Aleancës Universiteteve Europiane. Aleanca e Universiteteve Europiane, STARS EU, ku bën pjesë dhe Universiteti Aleksandër Mojsiu, ka marrë përgjigje pozitive për të marrë vulën e Universiteteve Europiane nga Komisioni Europian. Aleanca Universiteteve Europiane, STARS EU, tashmë është zyrtarisht një universitet europian, pasi siguroi financimin në thirrjen e shpallur për vitin 2023 nga Komisioni Europian. Urimet më të mira përcillen për Universitetin Aleksandër Mojsiu, për këtë arritje, e cila e ngarkon me një përgjegjësi edhe më të madhe, për të rritur më tej cilësinë dhe për të përmbushur qëllimin dhe rolin që ka në zhvillimin ekonomik e social, jo vetëm për rajonin e Durrësit, por edhe më gjerë.